Esrada e një balerine. Ajo është vetëm 12 vjeç. Por nga baleti Bukuroshja Fjetur ka zgjedhur për të prezantuar variacionin e Aurorës. Ftoj në skenë Eskeda Alka. Vjen nga Tirana dhe është 13 vjeç. Pikërisht para 4 vjetësh ishte një nga ato që fitoi të drejtën të studiojë në shkollën kombëtare koreografike të baletit. Në fakt, muzika në përgjithësi dhe kënga në veçantë janë hobi i saj, për të cilat gjen pak kohë ndër seancat e përditshme të ushtrimit e studimit në balet. Eskeda Alkja. Bukuroshja Eskeda, në fakt janë prallat e pashme të Charles Perrault, ku është marrë dhe subjekti Bukuroshës së Fjetur me muzikë të gjithmonë të Tchaikovskit. Duke e parë Eskedën po mendoja, vajzat e moshës e Eskedës i lexojnë prallat, i shikojnë në televizion. Ajo ka fatin që të jetë në skenë, të jetë pjesë e prallës. Je një bukuroshe, ndoshta jo e Fjetur, po je një bukuroshe e cila fluturon në skenë. Ambeta, mund të them që është një nga performansat më të bukura të baletit që kam parë deri në këtë moment. Ka një fizik të mrekullueshëm. Unë shpresoj që të rritet me këtë fizik sepse fizikët ndryshojnë, pa jo e ka strukturën shumë të bukur. Për ta pasur zili, për ta pasur zili. Ambeta, se besoj se ti mund të kesh zili për arsye se... Jo, është një zili e mirë, është një zili e mirë. Shumë e mirë, shumë. Ato që e kanë artistët për të përmirësuar, apo jo? Eskeda, me një kompliment ka i të bukur të ambetës, a je e lumëtur? Jam shumë e lumëtur, dhe për këtë gjë falenderoj zyshën time, që është për kushtuar shumë që unë të arri dhe këto ditë natë. Jo, duha të apokëzoj vërtet, dhe duha të ambaroj se ka zjedhur një variacion shumë të vështirë dhe ka sjellur me goxha dignitet shumë bukur, ka një fizik mrekullueshëm dhe turoj, është veshur shumë bukur, i ka çdo gjë për të qenë një balerinë e mirë.
puna. Faleminderit. Gens, përsëri Çajkovski, ha? Përsëri Çajkovski me një balet tjetër të mrekullueshëm. Nuk lodhemi kur me Çajkovskin, ta dëgjojmë ditë e natë. Por performanca e shkëlqyer e Skedës dhe fiziku kështu e holle gjatë. Faleminderit shumë, Skedë. Miriam, ç'a mrekulli e vërtet, ato pralla që unë i lexoja, ja lexoj dhe vajzës time, e kemi në skenë një bukuroshe. Edhe imagjinon komplet skenën e prallës. Komplimenti e Skeda, urimeve Zyshbelës, që t'ka dhënë rrugën e drejt, ka një elegancë. Mendoj që tani duhet të ikësh, për t'i lënë vëndin t'i kujt tjetër që do konkuroj, falim, prap me reveransë, vë, sa bukur. Pra elegancë. Kemi marrë kështu gjithë.